Përshëndetje kejtve, mirë se vini njerëz me një video të re që nuk kena bo video prej dy jave më së shumti qështu si jam konë pushime në Kosovë për këtë arsye edhe na kthy me një lojë ku thirret Stumble Guys pi moti keni pri këtë, këtë video e di dhe pa humbër kohë mos harroni me bo like, subscribe dhe let's go pojna me njëherë te loja Stumble Guys është hera e parë që jam tu lujt këtë video në Stumble Guys edhe po ja nismi me njëherë pa humbër kohë let's go Eh, si që dini, kjo loja shqipet e mia luhet në online edhe do të me këcy nëpër vene edhe mu zvarri diçka, tash e sheni e bedeni keq që i bje Stumble Guys shqipet e mia. Një lojë e mirë edhe shumë tu lujt në kohëve të fundit, nuk e di Çfarë do me thonë kjo lojë? Ama e di që shluhet, se lunë gati kejt, kejt i kum po të lujt, do me thonë pe lunë edhe në... Ok, do me thonë pas ka mapa, çfarë do... Ok, do me thonë që kjo mapë. Oh, pse pak lag po më shkon, po nejse. Oh, më falni shqipet e mia se kom harru edhe zonin mja lëshu pak, se ti ka pas shumë zonë të lojës që ato. Opa. Okej, okay, një lojë, mujna me thonë, okej, okay, nuk s'ka ka qa që wow, me thonë, mo, e mirë, jo e keqe. Hmm. Okej. Okay. Do të me kalu për mos më eliminu më do këto. Kjo loja që rosh. Ah, be bro. A muj me ro direkt? A thua muj me ro direkt? No, no, ec, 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 ec. Mirë, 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 mirë. Kalum, kalum, kalum. O jo. Shit, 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 shit. Okej. O, pshtum, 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 pshtum. Shqipet e mia, kena pshtu. Wow, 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 kena pshtu. Bro, kena pshtu. Hajde tash te mapa tjetër. Stumble Guys, bro. Nuk e di, nuk e di një lojë. Nuk s'më pëlqen edhe mu qaq, po për juve pe baj të kqyri sa view sa ka mi marrë kjo video, është ka me bo. Okej. Okej, do me thonë që ky valoki që mujnë me të përlo që dhe s'ban që të mera o e dita. Ai, burr. Okej, kena pështu qëtu. Okej, do të me prit pak. Ah, për pak kishtë ro i shqipet e mia, për pak. Kishtë ro. Okej, kena pështu këtu. Jo, be, atë gjumë poshtë kjo, a? Ai, burr. Okej, kërkush su, su kualifiku hala. O, bro, shon, një, një person dashu po s'ka kualifiku me nxe, bro, me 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 nxe. Ec, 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 mos u monal. A? O, harrova, far loje, o vlo. Ec, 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 ec. E hangër qaj, e hangër, okej. Kena pështu pak a shumë, po edhe nuk kena pështu i shqipe, po kështë... Mo! Okej, jena mirë. O, oh, vlo, shaun kjo loj! Bro, që ke pa drejt, ke pa sha zotin. No. Okej, jena me pjesën tjetër. Do me thonë shqipet e mia jeni të unika pak muzik, okej. Se pa muzik pa lidhje u do ke loja që ato. Ok, Stumble, do me thonë pe shini qëfar loje është Stumble Guys i, oh shit. O mos po më pëlqej edhe shumë. Se po dishke tan kohën me këcy, tan kohën me këcy. Okej, okay, tash tak shumë i farë mape. Hmm. Oh, shumë farë mape o kjo. Bro, farë mape o kjo. No, në më qiti. Ah, do me thonë, interneti së të më bo që që mirë, më qiti veç pak. Ok, kena i të që e mo pa njejt, amo s'na qiti, se di pse sha ndodhi që aty. Ok. Oh, bro. Kam një farë karakteri që s'më pëlqen hiç. No, jo, s'po dek, që kisha të që ke zeza dek. Aha. No, e më duket që kom lujt këtë mapon njashta video dhe një herë, veç një herë e pata lujt. Dhe ajo kon PlayStation, play, në sani katërsh. Ja nuk më ka pëlqy qatë shumë, bro, nëse se lujnë Stumble Guysin qaq, në i herë. Kur të më tej këtë mu, që, hina më një në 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 o, raush. Qërë bro, po qërë bro, po qërë bro, okej, okej, okej. Okej, oh, bro, s'po po merr shit. Shumë të ulësëm e kam qëtë map, nuk e di pse. Okej, pështova, pështova dhe qësaj here, pështova dhe qësaj here, pështova, e, pështova këtë. Okej. E bro, a dek që të me... Jo, jo, s'dek. Ah, po, po ka daloj she. E po shet që poshtë apet, okej. Okay. Me thonë lë që është. O i fundit, bro, për pak kom fitu. Për pak kom fitu pasha zotin. Bro, what the fuck? Ajde. Shit, o shit, jam kon të pri diçka dhe kesh të, të më kujtu diçka, bro, ra, o shit. O bro, what? Do me thonë, okej. Alright. Oh, oj, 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 oj. Na e qili që kjo djali rrugën, pasha zotin. Dhe kemi fituar! Let's go! Okej, okay, pipi, këshyrmi këta tjerë, që kë? Që kë djali, okej, okay, kë, a, rau, rau me dytë. O bro, ho, po këta bro që kanë postë rrugën këtë sa mirë. Bro, një loj. Okej, kjo është finalja dhe përfundojmë videon shqipet e mia se s'kena sha me bu shumë të gatë lojën. Bro, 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 bro. Okej, bro, nuk e di sha ka... Oh, ka ka... Oh, bro, bro, bro. Jo, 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 okej, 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 okej. Nalo? Mirë, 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 mirë. Oh, oh kena pështu. Oh, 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 oh. Okej. Oh, për pak, për pak, o shqipet e mia se kena hungër. Oh, oh bro, jam të pështu në nuk e di sa herë. Okej, okej. E di ta. Ta zhvinë më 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 bo e ronë. Oj, ki, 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 se që të në erdh. A, heca, a. A, pështuva. Pështuva, a, deka, bro, për pak. Ai. Oh, shit. Në e thonë që ki gjallë ka, pësht, ka, ka, ka arrit me ja dalë. Okej. Do më thonë shqipet e mia që kjo kjo videoja 8 minutë që, jo që që gatë, po, edhe shimi në për video atjerë që të një me me po kësi video, veç që like, subscribe, comment. Let's go.